Une budall nuk jam. Nëse ke ardhur me këtë qëllim, okay, çfarë? Edhe? Edhe çfarë? Një këte budallë se do të shikoj miri, do të ruaj miri. Se ai do, ai bëhet xhelos. Tani nëse Nuk u lej të qëllos një gjë, jo. Se do me morë. Miri vun, a e dhe që vun. Se i gjuhën kej shpia. Po, të dim. E unë jam qashtë real, sa se nuk du me gjujt shpia. Du me met, që shokon. Eh, urdho. Ja. Ah, okay, sorry. Po ikre o bimbo, po ikre se do të rahi mire, qyq. Ikre se qysh vetë ti gacmon çupet, e se çupet ti aty, vetëm ti aty, ja ta mbyll derën ti tash aty me ata janë atje. He? Qysh të ish me ata atje ti tash në re? Të mbyllësh derën aty janë ata. He? Shi qa përaj? Ruan të dera. Lyf. Gjithë Selinën, të hajtë të se durojmë Ledionin, të hapi prime-in me përshëndetje, përshëndetje, një treshe e re sa po ka lindur, duket Stelin Gimbo, ndërkohë Miri që i ruan atje, tashi, do ashtu ne do thartojmë trut me këtë treshen tuaj. Se me plan e keni bërë, me plan. Sa vajte e zuri atje, duke thënë pse mbyll derën ti flas me te janë. Fikre pse fut sherr familje ti e çun. Fut sherr familje, fut babën me çupën në sherrët.